Mirë, do të kemi të tjerë të ftuar në këtë moment në studion tonë dhe unë kam kënaqësinë që të ndajmë nga përvoja e tyre profesionale, nga vitet e punës pikërisht në ambientet e radio televizionit Ora News e do të mirëpres më një herë në studio Kastriot Myftare, publicist, analist dhe prej shumë vitesh me një format televiziv shumë interesant ju flet Moska. Përshëndetje, mirë se vini, faleminderit që jeni këtu. Presim në studio gazetar, moderator Sebastian Zonja. Sebastian, kryse vjen. Faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi si që të kam në studio, më në fund në studion tonë të pas ditës. Se kishim lënë shumë shpesh që do të kishim një panel ose një temë për të diskutuar, por erdhi momenti dhe ku më mirë se sa të flasim pikërisht për vitet tuaja të punës në radio televizionin Ora News, për kulturën profesionale dhe mbi të gjitha pikërisht për këtë mision për cilin po flasim edhe që është kaq e rëndësishëm të shkosh tek publiku me profesionalizëm edhe me vërtetësi. Jemi. Po. Tani unë që në fillim dua të them që fjalët janë shumë të bukura, kështu po kjo fjala mision keq përdoret pak si tepër. Keq përdoret. Ta thyej pak atë narrativën kështu. Do të them mënyrën e të folurit që ka ju në mod fjala narrativ. Keq përdoret në kuptimin që njerëzit nuk besojnë shumë me atë fjalët e mëdha. Fryra. Kur flasim ne njerëzit e medias duhet të vendosim një raport besueshmërie me atë që na dëgjon, të cilit i drejtohemi. Dhe kur them një raport besueshmërie, kur themi mision, jo se ka ndonjë gjë të keqe, se kanë përdorur shumë kolegë dhe dua unë tani të dal ai që, por kur thua mision, thua e bën veten misionar. Një çik si fjalë shumë e madhe. Domethënë, hajt mirë, media është dhe mision, po ne bëjmë atë punë që dinë ta bëjmë më mirë. Do shta duhet të në. Dhe, pastaj, mua më shqetëson një gjë në këtë punë, që shikoj se si kolegët bëhen nga gazetar burokrat të medias. Do me thënë, sa marrin një detyrë brenda medias ku janë, fillon një bia jo ia e burokratit të medias, qofte edhe një varësi e thjesht, i redaktorit me gazetare, nuk po i themi drejtorit e kështu. Që do të thot pëse ndodh kjo? Po në thotë, ndoshta është e lindur të njeri ju ajo vullneti për pushtet, që thot Nietzsche, për shembull, që njeri ju sa ka pak pushtet, qofte edhe, dhe për mua sfida me madhe e gazetarit është kur ka një përgjegjësi ndaj një kolegu të mos bëhet burokrati medias. Por, do ndaloja pak këtu, se me qënë se jemi në 15 vjetorin e orës. Më kujtohet, kur ka marrë këtë periudën time të Ora e ndaj në dy. Periuda para se të nisja pun këtu me një emision, kur vija si i ftuar në emisionet të ndryshme, dhe periuda tjetër, pastaj që nga 2017, kur kam që ndrejtu se emisioni. Dhe më kujtohet, tu ka qenë një rënoj, një fush me bajt. Më kujtohet njërë kur kam ardhur nga kjo rruga tjetër, jo sot nga shre të rëtullimi, kam qenë i ftuar, bajman kam qenë të ilë batare, dhe ka qenë gjithë bajt. Sa, yra në bajt dhe më kujtohet kur vajtat e grimi, erdha nga rruga poshtë për tjerën shkurt. Dhe më kujtohet, kur yra të grimi, po më prisin të grimi, unë thash, me shaka që në keni dy grimjere, të pak të në tishtë e njëtë, kishtë e një lustragji, yra vetë. Dhe ajo që bëri Zoti Ylli Ndroqi, ishte një mrekulli. Më thënë, e mori atë rënoj, atë fush, me balt, këshu dhe e shëndroj këtu. Dhe, shikoni, kanë një të drejtë në mënyrën, në logjikën e tyre, këta që i thonë, ore, na vërteto shpenzimet, se këta janë mësuar të i bëjmë punët me parate shtetit. Këta i bëjmë punët, ua jep shteti me një rëndorë, i vjedhin gjysmat, edhe kur shikojnë gjithë të projekt, të thonë këshu, ore, përsa para do të kësha bërë unë këta? Do me thëmë, kur shikojnë gjithë të transformin, gjithë të shëndrim këtu, e gjithë këtë mrekulli që është bërë, thonë, shiko se po të kisha bërë unë, do t'i kisha marrë shtetit kaq para, do kisha vjedhur kaq,
do kësha shpërdoruar kaq, pra, kur thot kjo e kam bërë me kaq, me letra, gjenjen, në këtë kuptim, po po, në këtë kuptim kanë të drejtë këta. Dhe më kujtohet, po dua sot, në fillim, do me thënë me qenë se është 15 vjetori, dhe dua të kujtoj mjeshtrin këtu të madhë, që do shtë asesh mjeshtri madhë me titull, po që ka bërë skenografinë e emisionit tim Bujar Kokonozi. Nuk është me të ora, po ka punuar shumë dhe e mbylli atere, kur, do me thënë, e mbylli pasi bëri dhe u pregatiti dhe emisionin tim dhe e mbylli. Dhe mund të kujtoj shumë e shumë episode këtu, mund të kujtoj shumë e shumë gjyqe që i ka pasur emisioni, nga më të çuditshmet. Njerë nga kërcenuan, do me thënë, se RTV Orës i është bërë një luftë speciale, i është bërë një luftë speciale për të mbyllur, ndaj të gjithve. Dhe njerë më kujtojt, me këtë kompaninë dhe do t'i leve ko dhe Sebastianit, me këtë kompaninë që monitoron transmitimet, që më qojnë fjalë, më thonë këtu tani, nga webi që logoja që përdorti, që është hymni i Bashkimit Sovjetik, ka të drejt autori. Dhe, po na thonë që ke shkelur drejt në autorit, të është unë, e drejt autorit është 70 vjetë, Bashkimi Sovjetik ka vdekur në vitin 1991. Autori muzikës ka vdekur në vitin 1945. Tani, ne jemi në vitin 2017. 70 vjetori me ligj ndërkombëtar ka kaluar. U thoni që po e ndaluat, do ta kem shumë të lehtë t'u vërtetoj në gjyqin dhe t'u marrë në shërbim. Pa shiko deri ku arrinin. E sa tjera që është bërë luftë speciale të vorës, por me qënë se jemi në 15 vjetor, do them dhe këtë të fundit. Në këtë fushën e lundrimit detar dhe këta surfistët, kanë atë që njojnë si 60th wave, vala e 16, dalga e 16. Dhe të në ka një legendë detare, por që ka dhe një besytnik, shu që në 15 janë 15 dalgë dhe 16 ta është me madhja. Tani, të vora në këtë 15 vjetor dhe Yldon Media Group ka kaluar 15 dalgë, që mund t'i numurosh. Tani, ka për të kaluar dhe më të madhe në dalgën e 16, me këtë që janë vend, doli kush kërcenon me spak këtu publikisht e Rion Velia, dhe do t'a kaloj dhe këtë dalgë, dhe pastaj, do fillojnë prap nga e para, po janë më të leta. Janë më të leta më pas, do t'i ndërprezet më pak, Sebastian. Do të kërkoj ndjes, vetëm sa po të përshëndesim një tjetër të ftuar që e kemi në një lidhje në Skype, bëhet fjalë për korespondentën nga Saranda për Ora News, dhe përshëndesim me njëherë tani, Angela Lushkaj. Angela, mirë se vjenë. Përshëndetje e dashur, të kërkojmë ndjesë e di që të kemi lënë pak. Mirë se u gjejo, përshëndes edhe unë. Kënaqësi që të kemi. Më trego pak për marrëdhënien tënde me televizionin Ora dhe si është të punosh duke informuar her pas here publikun pikrisht për ngjarjet që ndodhin nga Saranda. Unë jam mirë njohëse në fakt për mënyrën se si ka nisur marrëdhënia ime me Orën. Kujtoj këtu 3 vite gjysë më parë kur ka nisur bashkëpunimi jonë. Unë atërë kam qënë shumë e re dhe pas një ditë eksperiencë në teren, mbaj mend që kisha një dëshirë shumë të madhe për që në gazetarinë e terenit, e kisha patur ëndër që fëmi për ta bërë, por nga ana tjetër edhe druhesha, të hyja tek redaksia e Orës, që ishte një absolutisht një ekranet të më të ndjekura, mendoja për trustin që do të gjeja atje, nga ana tjetër edhe zeli dëshira më shtynte ti thoja po ofertës, kështu që me gjithë pikpyetjet e mia në kokë u gjeta në redaksinë e Orës, muajt e parë kanë qenë mjaft të vështirë, pavarësisht se unë në mendjen time e kisha të qartë që do qëndroja aty vetëm për disa muaj, mbaj mend ka patur një trysni shumë të madhe. Ti hy në një redaksi të madhe që është gjatë gjithë kohës në kohë me lajmin, të jetë aty e para, transmetime live pa fund, dhe unë isha një re që absolutisht nuk dija asnjë lloj gjëje nga kjo punë. Po për fatin tim të mirë, besoj
për gjithë kolegët nga rrethet ka qenë shumë e rëndësishëm, por veçanërisht për mua Vim Bahiti, pasi ka qenë gjithkohës i gatshëm për të më mësuar. Unë njëkohësisht punoja tek ora dhe gjithashtu mësoja. Kjo pasem ka bërë gradualisht që ta dua orën edhe punën më shumë, kam mësuar se si të jem pjesë e saj, pavarësisht se fillimi patjetër ka qenë shumë i vështirë. Mund kujtoj këtu periudhën e pandemisë, ka qenë e bukur njëkohësisht fillimi karantinës, por edhe i vështirë. I bukur për shkak se aty mund të them që kam kapërcyer veten duke mos i patur më frikë transmetimet live. Kemi qenë për 3 muaj çdo ditë në transmetime direkte, ka ndodhur edhe 2 apo 3 herë brenda një dite. Ajo periudhë ka qenë aq shumë intensive në një situatë që ne nuk e dinim çfarë po ndodhte me ne. Ne kishim frikë për veten, kishim frikë për familjarët tan. Nga ana tjetër ne duhet ishim thuajse gjatë gjithë ditës në rrugë pranë zonave ku probabiliteti për Covid ishte edhe më i lartë. Ajo periudhë ka qenë vendimtare tek eksperjenca ime me orën, por ndoshta edhe një nga ato periudha që kam thënë më dëgjon. Vetëm pak, përveç periudhës së pandemisë, a kujton ndonjë moment tjetër gjatë raportimit që ka qenë sfidë ose mbase deri diku më i vështirë? Po, raportimet live janë gjithmonë të vështira. Ti përgatitesh për çfarë do të flasësh, ti e di ngjarjen e ke zbërthyer, nga ana tjetër nuk je kurrë përgatitur për probleme teknike. Mund të ketë patur një milion probleme të tilla. Shumë vjen në mendje tani, realisht ka patur shumë. Edhe veçoj, nuk e di pse ndodhte gjithmonë, por në transmetimet live me Claudin, unë duhet kisha gjithmonë një problem teknik. Një qytetar që thjesht vjen del aty para kamerës, një problem teknik që lidhja shkputet, që gjithkohës ka patur probleme të tilla që kanë krijuar siklet padyshim. Angela, e dashur, të falenderoj shumë. Ishte vërtet kënaqësi që të kishim në këtë lidhje në Skype dhe të uroj më të mirat në vazhdim punë sa më të mbar për të çuar përpara profesionin, në mos ta them misionin, sepse duhet ta themi. Pa e faleminderit ju. Për të çuar pikrisht atë raportin e besueshmërisë për cilin po flasim gjithmonë tek publiku. Kënaqësi. Mirë, Sebastian, kthejmë bashkë, më trego për fillimet e tua edhe për gjithë përvojën edhe punën në këto vite tek televizioni Ora. U bën vite të tëra faktikisht. Sa u bën eksakt? Diku tek 10 vjet. 10 vite. 19 vjet. Është sfidë e përditshme, sepse ngjan sikur jo po një sfidë ishte vetëm pandemia apo ishte vetëm tërmeti, është e përditshme se të mëson me diçka, të mëson me kohën. Pra ai 3 sekonda përpara transmetimit nuk pret. Ajo kronika që duhet futet më një herë nuk pret. Ai sinkroni që duhet gjehet më një herë kur foli një politikan apo dikush tjetër, ajo nuk pret. Pra të mëson me këtë sfidën e kohës dhe gjërat duhet bëhen. Është nga ato ambiente ku në asë ti mëson vlerën e kohës në çdo sekond të saj, në çdo sekond. Dhe gjëja tjetër që është e rëndësishme, përkundrejt faktit se sa jep ti në gazetari, që e shpjegoj me të vërtet shumë bukur edhe Kastrioti, është edhe çështja që ti merr shumë. Është profesion me të vërtet fisnik, ke shumë përgjegjësi, mund ta quajmë mision, s'mund ta quajmë mision përgjegjësi, por ke përgjegjësi për atë që thua, ke përgjegjësi për atë që bën. Shkon tek një publik anonim, i cili shtrihet gjithandej, të shohin në Amerikë, po të shohin në Australi, le të themi, tani janë dhe mediat sociale dhe të shohin live në çdo lloj momenti. Kështu që edhe ajo që ti merr teksa je gazetar dhe është titull i madh, të themi drejtën, është në të vërtetë titull i madh dhe duhet ta meritosh titullin gazetar, janë këto përditësimet, çfarë ndodh nga dita në ditë. Ti krijon një lloj ditari në kokën tënde për të parë se çfarë ka ndodhur, pra i ndjek ngjarjet me një lloj kronologjie dhe kur flet dhe folura gazetareske ka një lloj kronologjie në të folurën e saj. Pra këtë vit ndodhi kjo, këtë vit ndodhi kjo, më pas ti shtrohesh në ngjarje në rajon apo më gjerë dhe të gjitha këto janë dhe përfitime që i ke nga gazetaria edhe tek fakti se sa ti jep për publikun, sa i paanshëm, sa i anshëm etj etj, të gjitha këto janë çështjet e gazetarisë. Gazetaria është sfidë e përditshme, ashtu siç edhe ti e the pak më parë, por mbase në këtë gati një dekadë, cilat kanë qenë disa nga momentet ose pikat kyçe që më shumë e kanë shënuar, nëse mund të shprehem kështu, karrierën tënde në këtë periudhë. Do të thoja që më e vështira ka qenë dalja e parë live. Dalja e parë live. Ka qenë 5 minutë që i fleshit tek Channel One. Këtu e disa vite të shkuara dhe ajo ka qenë me të vërtet një moment shumë i vështirë.
shumë sfidus, do të ajo i vështirë, se kisha muaj që përgatitesha për atë lloj gjëje. Unë nuk vija nga fusha e gazetarisë, vija nga fusha e drejtësisë. Dhe në këtë lloj kuptimi ishte me të vërtet një sfidë. Sfidë tjetër për shembull ka qenë ne harrojmë, por ka qenë tërmeti shtatorit, para nëntorit. Aty më është dashur të rri diku tek 8 orë apo 10 orë në transmetim live. Dhe kjo ka qenë një lloj sfide me vete. Por pandemia ka pasur ato çështjet e veta. Po Angela po fliste pak më herë dhe dolën zgjedhjet. Zgjedhjet janë sfidë shumë e madhe për gjithë gazetarët. Shpërndahemi nëpër rrethe, disa duhet të jenë në terren, disa duhet të jenë në studio. E them shpesh. Një ndërlidhje që krijohet. Pikërisht. E them shpeshherë që dëgjoj, gazetari është edhe si puna e një polici deri diku. Pra kur ndodh një ngjarje, është gjithmonë një polic për të zbardhur ngjarjen me ato teknikat e veta që ka policimi, por është edhe një gazetar në shumicën e rasteve për të raportuar për këtë ngjarje që ka ndodhur. Pra në shi, në breshër, në të ftohtë, në diell, kurdo që të jetë natën apo ditën, është gjithmonë një gazetar aty. Siç e tha Kaçi pak më herët, është këto sfidat shumëta që kemi kaluar, qoftë edhe rasti i fundit për sekuestron, apo ardhja e policisë etj. Këto do të kalojnë, unë jam i bindur që do të kalojnë. Medias lirë nuk janë mbyllë dot gojën aq kollaj. Dhe media do ta thotë gjithmonë fjalën e saj. Dinamika që ka brenda Ora News-i, dinamika që lejohet për të pasur, dinamika që secili e shtron argumentin, e shtron lajmin etj. Kjo lloj lirie që gjatë gjithë kohës sjell dinamika të ndryshme se si lëvizin gjërat, kjo e mund, si thua, atë diktatin, e mund atë mënyrën se si kërkojnë që ti bëjnë gjërat etj. Unë jam shpres plot që do t'ja dalim. Shpres plot. Zoti Kastriot, me ju flet Moska, cilat kanë qenë disa nga temat që sipas jush kanë nxitur më shumë reagim tek publiku? Tani titulli i emisionit njërë se e kam shpeguar shumë njërës. Ka që nuk e kuptojnë, ka të bëjmë me atë që... Dhe, unë e kam thënë gjithmonë që titulli i emisioni u vërtetua në 3 gusht, kur këtu erdhen polistë e forcave speciale të Reneas me automatik, me justifikimin e një vendimi të gjykatës nga 12 kompani që ka i zyrë Zoti Yllin Droqi, vetëm të radio televizioni erdi policia speciale. Se zvajti në 11 kompani të tjera. E nuk vajti të minjera. E mori minjera në shembur. E ngriti, investoi me kredi bankare. E vunin pun, ja sekuestruan, u shem prap, ju ka ngelur në derë shtetit, dhe pse nuk vajti Renea të minjera? Erdi të radio televizioni. Nuk erdi se gazetarët këtu me mikrofona do kundështonin policët. Që do bënin? Do kundështonin gazetarët me mikrofona policët e forcave speciale? Jo. Ata erdhen këtu për trembur gazetarët. Pra, ajo që kam thënë unë, se kur themi ju fletë Moska, kjo është ideja, simboli i fjallës të reme i shtypjes të fjallës që u bënë ndërkomtarisht dhe është bërësot dhe ja ku u vërtetua. Dhe edhe diçka tjetër. Shikoni doli një list pagash me gazetar të paguar nga biznese që marim para nga shteti. Gazetar me punësim të rem vetëm për të marë parat në kudiun, në spitale, në si shefa marketingue, gazetarë që marim para nga inceneratorët dhe se nuk doli asnjë emri një gazetari të rëtëvora, i asnjë kolegu tonë. Doli ndo një emrë? Asnjë emrë, zero emra. Dhe nuk është rastësi kjo, sepse pronarët atyre gazetarëve janë të gjithë të përzirë në punë të pista. Të gjithë marim para publike, para të popullit, të gjithë marim tendera, të gjithë marim lejnë ndërtimi për palate. Dhe, që ndodhi, nuk e din, presidenti Uldon Media Group nuk do të thot, pa e the mund, para se të menin vendimin për sekuestro, i dërguan fjalë njërzit e Rion Velia, si thanë, do t'japim incinerator. Se publiku nuk kupton shumë fjalë, incinerator do me thënë djegës i plerave, se i djegim plerat me shumë para këta. Ta argjojnë më shumë për plerat se për ushimin e popullit. Dhe
ju dha një përgjigje Zoti Lindroqi. Tha, unë tha, kam një incinerator për djegjen e gënjeshtrave politike. Shue këti, than, edhe pastaj del Lalieri, thot, unë kam spakun. Pra, duhet të them një gjë. RTV-ora është bërë inceneratori i djegjes të gënjeshtrave politike. Dhe kjo i të meron ata. Dhe nëse ka ndonjë mision, ta përdor fjalën mision, këtë mision kam pasur të ju flet Moska. Djegja e gënjeshtrave politike, e fjalëve të reme, pastaj, shiko, një regjim që përdor forcat speciale për sekuestruar një televizion ku ka vetëm gazetar, ai regjim ka vërtetuar, ka pranuar që ai televizion e ka mundur. E ka mundur. Pra, që nga Tregushti nuk mund ta quajmë më veten gazetar. Tregushti 2020-s, jemi luftëtar, jemi në linë e frontit, në front line. Na vuri regjimi, nuk vajtëm ne. Nuk e morëm ne këtë mision. Ne kemi një mision, por nuk e zgjodhëm ne me fjalë të mëdha. Na të roqi në këtë fush betej. Na të roqi regjimi në Tregusht. Regjimi shpalli që, okej, më mundët me fjalë, dhe tani unë do t'ju mund me forca speciale. Po kjo fitore, s'ka vlerë nda një media e. Dhe, po them një gjë, kur më ka... Do me thëmë, kur kam takuar, Zotin Yllin Droqi për të ardhur këtu, për të bërë mision, i kam thënë që do kesh probleme nga unë, sepse ti ke ardhur në media jo si të tjerët. Ti ke të gjithë këta pronarët, kolegët e tu, kanë ardhur në media si pas skemave politike dhe kanë përfituar për të ngritur perandorinë e tyre mediatike, kanë përfituar nga politikanë caktuar. Ty të merë të eton spaku, tani po themi, dhe së të gjenë do të kesh marë asnjë tender, të kesh marë asnjë koncesion, asnjë PPP, dhe të shkon të konfiskon shpinë në Ndroqë, se s'kan ku t'i gjenë ato. Dhe qartë konfiskon? Dhe dërgojnë këtu të radio televizioni që do të marin, po do t'i se konfiskojnë licencën, se licencën sa marin do të. Do të marin që këtu median do t'a qërin diku tjetër. Edhe beteja vazhdojnë. Beteja vazhdojnë. Sebastian, ti më thej që ke 10 vite që punon adhe investojsh të televizioni ora ndërkash, ne flasim sot për 15 vite emision, si e shikon momentalisht, pas gati një dekade punën të ndë personale, le të themi këtë raportin e besu e shmëris që do duhet të qoj gazetaria e vërtet. Besoj se duhem falenderuar një herë të gjitha ta që bëjnë të mundur që unë të dalë në televizion, që është qështja presidenti Yllin Droqi është e para, por kolegët me cilët ne jemi. Pra që të kameramanët që rinë mbrapa, që të kata që punojnë të kregjia dhe grimierët, të gjithë këto pra është punë e përbashkët. Të shëjë struktura piramidale që kur në fund farë dikush delë në televizion dhe thot 3, 2, 1, ka punuar një struktur piramidale që ti t'jesh aty. Pra nga i pari të ki fundit, si që shpjegoj Zoti Mëftaraj, të grimierë, kur erdi me ato këpucë që i kishtë e pisë, etjere, dhe risa hypi, u bëgrimi, u vu mikrofoni, etjere. Pra, duhet i falenderojmë pa tjetër, ato janë brapa kamerave, janë në regji, por bëjnë të mundur që ne t'jemi në transmitim. Do të thoja që ullëtimi ka qënë te jeti bukur dhe plot me ngjyra. Ashtu si që është çdo lloj ullëtimi. Gjykimi im është që në çdo ullëtim, për mua, ky është gjykimi im, është kënaqësi më e madhe që ti të këndelesh duke parë sa ndej këtej të kësa ullëton, se sa të kesh, po themi, atë qëllimin final, do shkoj këtu apo do shkoj atje. Në fund fare edhe arrindu njëherë atë qëllimin final, do bëhesh drejtor, do bëhesh drejtor i përgjithshëm, do bëhesh president, a nuk e di çka do bëhesh, por pyet ndonjëherë dhe thua, po mirë, po më pas, se duke si kur ka ikur ai udhëtimi shumë shpejt, nërsa kur udhëton nga dalë me miq, me shok, me ato debatet e përditshme që ke aty në redaksi, debate politike, jo politike, debate sociale, jo sociale, temat ndryshme,
bëhet më e këndshme, bëhet shumë më e këndshme, më i këndshëm rrugtimi. Si ke parë frymën, vetë profesionale nga ana njerëzore, më shumë me të gjithë këto individ që ndërtojnë çdo hallk të zinxhirit për të qenë në final në fund të ditës tek publiku? Unë kam një marrëdhënie të shkëlqyer dhe prandaj dhe e thash, dua t'i falenderoj përzemërsisht. Kënaqësi shumë që ju kisha në studio. Ishte vërtet kënaqësi. Faleminderit për gjithë shkandat dhe ju mirpres kurdo herë. Faleminderit, shumë faleminderit juve. Faleminderit shumë.